Bulevardi Dëshmorët e Kombit dhe rruga me 4 korsi Recep Bislimi, dy projekte këto të cilat arrin vlerën rreth 3 milion euro, ishin dashur të përfundojnë njëri në muajin maj e tjetri në qershor të këtij viti, e që si pasimpos, as njëri nuk ka arritur të përfundoj brenda afatit kontraktual. Përfaqësues të Impos simbolikisht kishin vendosur ulse të parkut, shporta të mbeturinave, shtylla të ndriçimit publik, sinjalistikës rrugore e tjera, të cilat kanë qenë të parapara të përfundohen sipas detyrimeve dhe obligimeve kontraktuale në qershor të 2015, por që të njëjtat nuk janë vendosur. Këto dy projekte kanë filluar së implementuari në vitin 2013 dhe të dyja së bashku arrin vlerën e mbi 3 milion eurove, ndërsa përfundimi këtyre punimeve, dhe më thamë për të dy projekte, është dashur që për rrugën Recep Bislimi të përfundoj në maj, ndërsa për sheshin e qytetit në muajin qershor. Mirë po, këto dy projekte janë shumë larkë finalizimit të tyre dhe në mënyrë që të bëhet edhe pranimi teknik, mungon një varg elementësh që këto dy projekte këtë konsiderohen të përfunduara, mirë po vonesat të cilat janë shkaktuar që këto dy projekte të mos përfundohen dhe zvarritjet të cilat janë bërë rezultojnë me mos efikasitet të punës dhe keq menaxhim të buxhetit, do të thonë keq menaxhim ose keq organizim efektiv të buxhetit për të përfunduar këto dy projekte. Në këtë drejtim INPO i bën ftesë kryetarit të komunës të ndërmarrë veprimet e nevojshme që të kërkoj nga gjithashtu edhe nga institucionet komunale, por edhe nga autoritetet kontraktuese që të vendoset standardi përfundimit të punimeve dhe gjithashtu të respektohen obligimet kontraktuale dhe ligjore sa i përket investimeve kapitale. Në anën tjetër, se janë vonuar për këto projekte e pranoi edhe drejtori komunal për infrastrukturë Gafur Ilazi, i cili pasi dha arsyetimet e tija për vonesë, tha se projektet do të përfundojnë deri në fund të muajit të ardhshëm. Ne kemi pas një marveshje me Kecin për me bo largimin e shtyllave të metalta, tensionit lartë dhe për të ndërtur një trafo për funizim me rrim të asaj pjese dhe veç javën e kalume Keci ka fillu me punu në këtë drejtim dhe është ka punon në rrugën Recep Bislimi. Që pas përfundimit dhe pas largimit të shtyllave besoj që shumë shpet dhe të kryet edhe shtresa 2 dhe 3 të asfaltimit të saj rrugë. Edhe sheshit të regulohet dhe të plëtsohet dhe pse aty kanë metë shumë pak punë, vendosja karrikave, shportave dhe përmërsimi i disa punëve cëllat veç kanë nevoj për që të bëhet përmërsim këtë. Këto karrika këtu janë punë shtesa apo janë me projekt? Ja, janë me projekt. Janë me projekt, punë shtesa në bo është shtu trasa ato, kështu që ato veç ne i kemi bërë ato barazime me ta dhe se që dini jo në vitin e kalum nuk ka pas mjetet mjaftushme, ta në veç janë siguru në mjetet me bëgjat vitin 2015 dhe besoj që shumë shpet dhe të përfundojnë të dikë projekte. Besoj që para shtatorit dhe të kryen. Ndryshe, të dyja projektet, regullimi i bulevardit Dëshmorët e Kombit, si dhe zgjerimi i rrugës Recep Bislimi në 4 korsi, kanë nisur më 2013 dhe kanë qenë projekte 2 vjeçare.